Që vetëmi material shtesë është materiali i çështjesore sotës. Absolutisht, dhe thotë është një indicio që ne mendojmë se këto para janë para krimit, vinë që janë si pasojë e produktit të veprës penale dhe kanë lidhje me zonën e tij vetëm se u gjetën dy patentat e motoskafit. Pra lidh vetëm këto dyja. Absolutisht. Që nga ky moment Tahiri nuk lejohet të largohet nga territori i Shqipërisë. Që nga ky moment. Po. Neve sot unë në mëngjes